Ti patë edhe një moment të lumtur në jetën tënde më pas. Para 13 vitesh, jeta ime mori një kthesë. Ishte një rastësi. Pse të shkëlqejnë sy tani që fillove të tregosh këtë gjë? Se sinqerisht, njoha me një person, rastësisht, thjesht vetëm shoqëri, absolutisht mua as që më shkote në mend, më ndërtu ma një jetë tjetër, më than të drejtën. Po i shkoj aty. Në atë periudhë e imbir jetuat në Francë. Edhe unë me than të drejtën vendosa me myll. Në atë kohë kisha një biznes të vogël privat, vendosa me myll dhe me shku te djali. Kjo njohja ishte kështu, më than, sinqerisht unë nuk ja lash fjalën. I thash, jo. Faleminderit për atë çka ti ke menduar, po unë kam vendosur me shku mas djalit tem. Dhe faktikisht unika, nuk najta. Të mbeti pak mendja këtu, apo? Sinqerisht, jo. Por çfarë ndodhi që u bashkua? Jo. Ai kishte marrë numrin tim telefonit, kishte marrë dhe numrin e djalit, edhe merte djalin telefon, merte mu, përveç asaj që unë isha djeg nga martesa e parë, kishte dhe një dy gjanat vogla që mu mbashin konfuze. Për shembull? Po, ai përkiste një ish besimi tjetër, që në Shkodër, pavarësisht se ne kena faktikisht një bashkëtesë të mrekullueshme, po te disa njerëz, ala ekziston ajo që ja po musliman, ja po katolike. Pra, ti katolike, ai musliman. Ai musliman. Kjo ishte e para. E dyta, isha dhe kjo tjetra që për mu ishte shumë thelpsore. Që? Që a ishte shumë i rison. A ishte 9 vjetë më i vogël nga unë. Po, kur thua shumë vite, më thash sa ishte. Po, shumë janë. Por nuk ju kanë penguar. Jo. Edhe në këtë rast, ishte kunatët që vetëm asaj të regova. Vasilikës. Vasilikës. Vetëm atë, kam doa me të gjithë shka të mirë apo të keqe, e kam pas si një këshiltare, si një mentore. Me gjithë ishte marë i sonë. I thëmë, Vasilika, i thëmë, kështu. Thëmë, që ka, që të keqe ka? I thëmë, që a futë dhe ti, i thëmë, për si. Nise, ajo, dhe me thënë, më la zemër, një që zemërën të andëm, thëmë. Unë me zemër nuk e ditë, orë sa Allah, unë se njofë, kështu shumë pak e njofë. Pa i si u dashurua me ty? E kam thonë shpesherë, mos ka ke një fiksim, thjesht e fiksim. Allah të hirë kështu i thosha, si e i fiksum të i thosha unë për qatë. Tania, jeni bashkë? Po, jena bashkë. Prej sa vitesh? U banë fiks 13 vjetë. 13 vjetë. Dhe me thonë të drejten, ma ka në shu jetën totalishtë. Ashtë njëri jashtë zakonshëm, ka një familje të mrekullueshme. Çfarë tha familja e ti në momentin e parë? Faktikisht, me kene sinqert, në fillim plesht hezitoshin, se normal. Edhe une vedin pozitën e tyne. Bashkëshorti aktual nuk ka qenë i martuar më përpara? Jo, asnjëherë. Ai faktikisht ka jetu në Itali. Da edhe familja e ti ndoshta kishte pak para gjykime, le të themi, fillimisht. Normale, është për mua është krejt normale, se të martohet një djalë që s'ka kena se heri martum, të marri një gru që në finale është e divorcume me një fmi, unë atë ko djalin e kisha 22 vjeqë, sot është 35. Da ishte rrëdhë 20 në Mos Gaboj. A i ka qenë 21. 21. Në atë ko. Unë isha 29, kur jena njoftë. Kështu që unë e justifikosha në asë një mënyrë, asë një farë mëndimit keqë s'kam pas për ta, asë një farë para gjukimit. Si ka lorë një sot? Sot, jena të lumë të në atë ku nuk shkën madë, me thanë. Ashtë njëri i jashtë zakonshëm, ashtë njëri i mrekullueshëm, që e vlerësoj ma shumë, jo për atë që atë regojnë na i mejet. Se në finalim ka zgjallë vetë. Por a i ka një dëshurit pa kufi për djalin tem, për familjen teme. Asa e rëndësishme është. E respekton shumë nusën teme, me gjithë se ato normalisht e dojnë e respektojnë, por unë e vlerësoj ma shumë të kjo, të dashnia që ka për djalin tem. Dhe ti, me zgjithë këtyre, gjithë njerëzve ti, edhe stënde zgjodhe e Vasilikën. Vasilikën. Se me qenë se Vasilika ka qenë e para, që
Edhe ka gëzuf shpinë teme. E para dhe e përhershme. Dhe përhershme. Deri sot kem jetë, sot kem frymë. Jonë, po edhe djali jem, edhe nusja djalit. Ndeja, kemi quar mesajin Vasilikës. Leda ndjekim këtë moment bashkë.